Për shëndet të dashur të lishikues të televizionit 3, po japim edicionin informativ të lajmeve. Lajme si zakonisht do t'i fillon me më të reje që kanë të bojnë me vendin ton. Lufta në Ukrajin është kërcëni më i madhi paches dhe sigurisi europiane, rezultati së cilës do të ndikoj në rendin jo vetëm në kontinentin ton, por edhe në mardhonjën dërkombëtarit viteve të arshme. Një luftë që do të tregoj nëse vitet e zhvillimi demokratik një Europo pas përfundimit të luftës sëftokt janë harquar për realizimin e një ideje abstrakte apo nga në tjetër demokracia është ende e nde e qëndrueshme dhe mjaft e for për të treguar rezistencën dhe regjimit retrograf të autoritetit dhe sfida që do i kryon. Theksoj presidenti Stevo Pendaroski në konferencen të Ukrajines në bashkëpunimet civil qëndra për liri. Pendaroski thekson se kjo luftë do të tregoj nëse dorimi i forcës do të bëhet parim bazë që duhet të përcaktojnë natyrën e marrëdhënieve ndërmjet të shteteve në këtë shekull, apo çfarë është shkruar në kartën e kombeve të bashkuara se shtetet anëtare janë të barabarta me njëri tjetrin, mbetet në fuqi pavarësisht nëse janë të vogla apo të mëdha. Kryeminist i Teknik i Maqedonisë së Veriut Alaqja Aferi merr pjesë në samitin investues për Ballkanin Perëndimor të Bankës e Europiane të Rindërtimit dhe Zhvillimit sa pati fjalën në diskutimin e panelit të kryeministrave në të cilën morën pjesë kryeministra nga Ballkani Perëndimor ai i Malit të Zi Miloajko Spaji e Serbisë Ana Aburnabić, kreshuesja e Këshillit të Ministrave të Bosnjës dhe Hercegovinës Borjana Krsto, kryeminist i Republikës së Kosovës Albin Kurti dhe kryeminist i Shqipërisë Nesja Edirama dhe mikpritës i samiti të kryetaria Bershit Odil Reno Baso. Në pjesën e partë të diskutimi, kërëm njësra diskutua në temën pse të investojmë investitorët e kuaj në vendin e rajonit, për të cilën kërëm njësë gjaferi të eksoj se përshkak të afërsisës e kjendës e Europiane, Macedonia e Vediut është një nga destinacionet për vendosin e prodhim të Kemi lokacionet të mira, dërlidjet të mira dhe porte pranesh, si Saljaniku dhe Dursi, kështu që në këtë kohët të shkur të produkti i prodhuar këtu mund të arrijë në një vend tjetër, respektivisht deri te destinacioni i fundit. Argumenti i dytë është të gjendja stabile në planin makroekonomik dhe fiskal, procesi intensiv i harmonizimit të legjislacionit të brendshëm me atë të Bashkimit Evropian, mjedisi i favorshëm i biznesit dhe programet e zhvilluara mirë të mbështetjes për investitorë. Zëbëndës kërë e Boja Maricic po të se në qëshor pritet të mbërin në vend që formular të rin për lëshimin e pasaportave me emrin e ri kushtet u vendit. Si shtot a i, deri në shtator dhe të lëshojnë rreth 1.900.000 dokumenta u dhëtimi. Duhet të shikojmë nga kënë vështrimi qytetarve. Ligjis si jelë vetëm pasigurit dhe shtesë ligjore për problemet të për që qytetarët mund të kenë kufi. Përdej sa nuk kemi asin një oktim zyurtar nga as një shtetë antari bashkimit Europian, Rruga më e sigurt për të kthyer në vend të është me pasaportë, kështu që askush nuk do t'ju krijojë probleme qytetarëve, thekson Mari Qiq. Sipas të dhënave të tij statistikore deri më tani në vend janë lëshuar rreth 1.350.000 milion e 350 mijë pasaporta. Ai shtoi se këtë muaj, duke përfshirë edhe këtë javë, janë marrë gjithsej 300 mijë formular të ri. Këto formular ofrojnë një vrull për primtimin e pasaportave deri në qeshor. Kjo të thot, 1, 350, do të thotë 1 do të shtohen edhe 300 informimit të tjera. Në qeshor do të arri një raund i ri prej 300.000 formularës dhe praktikisht dheri në shtator do të lëshuajnë rrët 1.900.000 pasaporta thosë athos zë vëndës kërëm njësi Mari Qic. Këtu ishin më të reja që kanë dodhur në vendin tonë. Ne i lajme do t'i vjojmë me më të reja që kanë të bëjmë me rajonin tonë. Këshilli Komunës e Dibres për nesër ka konvokuar si anësën e 37. Në seansë, si që informojë kuretari i këshillit vuaz pahiu me sirëve në rendite, janë raporti për fundimtari komunës për kuartalin e 4 për vitin 2023, raport për punën e këshillit të Dibërës për vitin e kaluar, program dhe raport të punës të njësisantis jarë në dibër, plani për zbatimin e mësimit dhe trajnimit profesional të zjarëfikësve, propozim vendimi për përsaktimin e tarifës për përfurnizime uj nga ndërmaja standar për vitin 2024-2026. Këshiltarët në seancë, si që është paralemëruar, do të debatujnë edhe për vendim propozimin për drunga grokje në shkollën Riste Ristevski, propozim programin për regulimin e tokës në dërtimori në komunën e Dibres dhe pjetjet të tjera që janë në kompetenca të këshilit të dhënat oficialit të nënave të posa lindura nga Komuna Dibër dhe që ndëshu flasin se nga gjiset 129 të posa lindur që janë registruar në vitin 2023, vetëm 5 fëmi janë lindur në spitalin e Dibërës. Të njëta të dhëna thonë se numri më i mathi të posa lindurve janë në spitalin e Okrit pastaj në spitalin e Strugës, si dhe në Tetov dhe Shkup. Viteve të fundi duke shë mështullur numri i të posa lindurve në spitalin e Dibërës, si shka që kërësore përmenden mungesa e trans funzionologut në repartin e gjeniokologjis, por edhe dëshiraj e nënave që realizojnë lingjet në spitalet të qyteteve të ndryshme. Ullja rapide e ulljes në numri të posa lindurve ka të poj edhe me mikrimin e lartë të popullësis të këti rajoni. Si pas të dënave të njësisë antizjar në tiber, pasanimi të objektit të kësa njësie tani të punësuarit kanë kushte shumë të mira për punë por kur është në pjeqe parku i automjeteve atë herë si pas komisarit të njësis Gjetan Miftaroski duhet të sanim ose blirja i automjeteve të reja. Si pas t'i bëj fjalë për automjete të vjetërsuara, disa nga të cilët janë edhe nga vitet të 7 -të djeta, në një situatë të këtillë pa tjetër duhet që të bëjë sanimi i automjeteve aktuale ose të zëvendësuar me të reja. Edhe në këtë situatë me këto automjete shtonajin, interesimi dhe intervenimet janë të shpejta dhe pabones. Organizata e kryqi të kush në Dibër një vëmondje të veçan të kushton edhe trajnimit me disiminator. Ato janë kuadro të do për realizimin e një numri të matë të projekteve për realizimin të kësaj organizate. Si pas sekretari të kryqi të kushis një të në shumë klasë të shkollave në ndjeqare, realizu trajnim për disiminator. Gjatë javës që kaloj, disiminatorët e ri janë trajnuar për përgajgjitin të projekteve për realizimin e tyre në sferën e vlerës humanitare. Bëhe fjalë për projekte cilët janë një grup të caktuar që ka për qëllim që të informoj populatën për të methonjen dhe aktivitetin e kryqit dhe kuqë. Kryq. Klubi për futbol të vogël Korabi Futsal, që garon në ligën e tretë futbolistike të vendit ton, bëjon me sukses. Si që informojë përgjegjës si Afrim Kërkuti, në javën e 13 janë arritur fitore prej 7 me 5, 5 në struku ndër një koqirisë së kë. Bëj fjalë për lojë shëmbullore të klubi Dibram, me që ka prikje të të një nga liderët e tabeles. Në ekipin e Korabit Futsal, klubi ka lojtar të shkëllkyer, thot Kërkuti. Të rajnë e rikëti Kërkuti, klubi Miqon Blashevski të ekson se është e mundur që nga sesioni i pari klubi Dibran të garoj edhe në ligën e parë. Shikues të respektuar këto ishin lajmet, ju falim të rojë për vëmëndjen, Bashk, miru pafshin.